E para, unë kur kam qenë e vogël, shumë e vogël, 5 vjetë, 6 vjetë, shumë kam bajë mundë mirë. Regjimi atëre, politika, e të tjera, dhe në kanë nga shtëpia. Mua, mamin, babin dhe motërën. Edhe unë, nga gjithë episodi, që prindit e mi ma kam bërë që unë të kaloj shumë letë dhe me shumë dashuri, baj mund një akuarium peshqish, që unë kam pas shtëpi private, që policët ma kanë thyer në mes të oborrit. Pse, Isida? Edhe unë ende kam një imazh ato peshqit që përpëliteshin. Kjo është vështirësia e parë që unë kam kaluar, që më kam mbetur. Në memorien e fëmijës? Po. Kur i keq trajtojnë gjënën e saj të dashur? Po. Se, it's okay, ti mund ndjerësh dikë për jashtë, nuk ka asnjë problemi. Nuk ka rëndësi kush ishte e drejta dhe e gabuar, se e drejta pastaj u duk që ne u kthejmë prapë, po. Mënyra e... E largimit. E largimit. Ishte që... Se s'dua ta prek më tej se kaqë.